Mevlan Shaba na përshëndet të gjithve nga dhoma një hoteli në Prishtinë duke u rehatuar në krevatin e hotelit. Por, a është vetëm, këtë nuk e dim, sepse edhe në Instagramin e Ledjanes, vumrej që dhe ajo ndodhe në Prishtinë dhe ishte duke shijuar gotën e verës nga një hotel luksoz. A thua mund të jetë i njëjti hotel, ose mbase? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dy konkurrentët mund të takohen edhe rastësisht në Prishtinë. Thank you.